Kalimi në praktikën e kontrollit me procedura e lehtësuese dhe hapja e katër kursive në dalje ka bërë që në vend kalimin kufitar të Muriqani ditët e fundit të mos qëndrohet në pritje më shumë se 15 minuta. Sipas inspektorëve të policisë son kufitare, kjo mënyrë pune është më e përshtatshme për të përballuar fluksin e kalimeve gjatë sezonit turistik deri në tetor. Këtë e pohojnë edhe qytetarët, sidomos ata nga Kosova dhe trevat e tjera shqiptare që qarkullojnë një pak nga kjo pikë. Nga Gjilani kemi kaluar shumë mirë deri këtu. Kemi qëllimin të shkojmë deri në Ulqin. Kësa herë për herë parë. Të rrini gjatë apo? Por në plane kam deri 8 ditë. Por ndryshe herave tjera në Shqipëri kalej pushimet. Asnjë problem. Shumë mirë kemi kaluar. Të si u duket? Shumë mirë deri këtu. Vim nga Prezeni, shkojmë për Ulqin. Për një vizit ditëtore dhe do të kthehemi. Udhëtimi ishte shumë i mirë, nuk patëm problem, në kufi nuk patëm ngecje, ashtu që erdhëm shumë shpejt. Këtu mirë, relativisht mirë, relativisht mirë. Jam nga Kumanova, kurse tani ishim për pushime në Ulqien, disa ditë. Si kalut? Mirë, mirë, shumë mirë, shumë. Por gjithësi, mirë është, nuk ka ndalesa shumë të mëdha, kemi kalu mirë. Nga Kumanova kemi arë për mes Kosovës, për mes Placës dhe kësaj pjese, nga Morinë dhe ja këtu të Kikufi. Po janë, për gjithësi mirë, dhe me dhe nuk kanë, janë të organizu, ndë është një pjesë ditë pushimit, mund të bëjmë Shqipëri. Që nga dita hënë dhe deri në orët e drekës të së martës, nga vendkalimi kufitar i Muriqanit, ka qarkulluar mbi 30.000 qytetar, ku më i madh është numri atyre që kanë hyrë në Shqipëri për pushime. Po kështu, janë përpunuar edhe 18.000 autovetura, afro 15.000 për tyre të shtetasve të huaj. Si pas inspektorve të policisë kufitare, ky volum pune, në më pak se 4 ditë, është një tregues domethënës për fluksin gjithnjë në rritje të lëvizjeve gjatë sezonit turistik veror. Natyrisht që fundjava ka pikun e këtij fluksi, por edhe në ditët e tjera të javës, ky fluks është i konsiderueshëm, ndaj dhe hapja të gjithë kursive dhe procedurat lehtësuese të kontrollit vlerësohen të domosdoshme për të praktikuar për një periudhë 3 mujore, siç edhe po veprohet.